Ja, das hat genannt. Und dann sie. Das probiere ich noch mal zu. Und löst drauf. Ich schwöre. So, ich dachte, ich bin schusset. Ich bin noch da ein bisschen tiefer. Se për jam lësht që shë të ashtë pak pazit momentin që po vjen për skajt gurve atje në stëm me i herë për kapët dhe që atë janë krejt po edhe i vagël nuk është po me rënsi mu kap mu lejmru edhe të ashtë të këshyrim sa po mono me nëzir roft, lësh është në lyshe i parë Besoj ta është dërëna një më i mirë E rakëm edhe një Një pak ma i mirë Një shumë ditë Ja. Nuk është ku me ditë sa i malë, po... Që tri herë. Im shëjt, tek që të është metë. Është më lësh është më lësh i 4% Pak më e mirë në konë është ka do të ranjët mira
Ach, mai miros, stai. Lösch mir. Ansonsten habe ich Boah, kann ich mir jetzt attackiert, dass ich das auch mit dir schaffe. Ansonsten habe ich Stogen mache ich. Das muss ich nicht drauf. Vagar på dalen, va? Das ist jetzt kein Raum, ja, was man macht hier schon. Was kann ich auch vergessen? Errack mal hier. Nicht so von mir fest. So, hallo, mein Fulein, wo kurz ich mal. Kreid Wagen, wo da liegt.